Dielli pranveror dhe zbukurimet në qendër kanë bërë që qytetarët të dalin shëtitje për të festuar ditën e verës. Fëmijët, ata të cilët gëzojnë më shumë për këtë fest, kanë dalë shesh duke luajtur me njëri tjetrin. Me rastin e ditës së verës, Qendra Kulturore e Fëmijëve ka organizuar në sheshin kryesor të qytetit aktivitet me këngë dhe valle, me protagonistë fëmijë dhe nxënës të shkollave 9-vjeçare të Durrësit. Dita e verës është një fest me një takim të lashtë e cila tradicionalisht është festuar në qytetin e Elbasanit. Ajo është një fest pagane që ka një ditë të lumtur ku njerëzit i falen perëndive. Tempulli ka qenë në ekzistencën e Çerminjaks në afërsi të Elbasanit të sotëm. Në kalendarin e vjetër njerëzit organizohen sipas diellit, hënës dhe gjelbërimit, ndërsa sot është fiksuar 14 marsi, ditë e festave të fundit që shënon ndryshimin, fundin e dimrit të acart dhe hyrjen e pranverës dhe çeljen e luleve. Në kohët antike, të parët anë ilirët udhëtonin nga të katërta anët për të festuar perëndin e ripërtëritjes dhe gjithësisë. Dita e verës është festi të gjithve, e të pasurve dhe të varfërve, është festa e mbarvajtjes që të gjithë të gëzojnë shëndet, jetë dhe lumturi. Më 13 mars, njerëzit marrin një tuftë të vogël bari të njom, bashkë me rënjët e dheut që ta kenë në mëngjesin e tyre në 14 mars në shtëpi, ndërkohë që ka gatime tradicionale dhe e gjithë dita kalohet duke festuar.